kam të gjithë kënaqësinë plot, vëmendjen e duhur dhe kohën për të kushtuar veprës së parë, që do të jetë vetmja për në ankandin ton, pra pjesën e parë. Ne kemi kënaqësinë zonja dhe zotrin sillim për herë të parë në program një autoportret artisti. Ky është autoportreti i Aristotel Papës në moshën 60 vjeçare, pra i përket vitit 1981. Pra autori në këtë vit ka qenë 60 vjeç dhe ka pikturuar veten e vet në një autoportret. Sigurisht autoportretet janë, si thua, ato veprat më të çmuara në koleksionin e çdo autori, dhe nuk e di pse, po besoj unë të paktën tek shumica e koleksioneve që kam parë, gjithmonë kam gjetur një autoportret që i përket një artisti të caktuar. Ato në të shumtën e rasteve ruhen, nga familja. Në rastin konkret, ky autoportret është i teknikës vaj në fajazit me përmasa 36 dhe 31 cm, që ne propozojmë atë me çmimin fillestar 5.000 euro. Po e shihoni tani të plot në ekranin tuaj dhe mund të shikoni në fakt se si Aristotel Papa në moshën 60 vjeçare ka zgjedhur që të pikturoj kështu, në këtë lloj mënyre, veten e vet, dhe sigurisht për gjithë ata që kanë një koleksion nga Aristotel Papa, kjo do të jetë qershia ambitor, pra le të themi përmbyllësja më e mirë e koleksionit, sepse bëhet fjalë për autoportretin e vet artistit apo jo. Dhe gjithmonë autoportretet thash janë të veçanta. Un kam parë sfund me autoportretin e Fatmir Haxhiut, kam parë sigurisht autoportretin e Vangjush Mios, shumë autoportrete nuk po më kujtohen tani, dhe në fakt është era e parë që ne sillim program një autoportret të vet artistit. Kështu që Genti, nuk e di si duket, ti më duket do ta krahasoj me diçka tjetër apo jo? Para se shkojmë te krahasimi, do desha që të flisja pak për zhanrin e autoportretit, që është një nga zhanret më tërheqës, më absorbues dhe më më të rëmbyshëm dhe më qenësor të jetës së një piktori, sidomos një piktori. Autoportreti është një lloj analize e vetë piktorit mbi piktorin, ku e shikon vetë një tran, po, karakterit të tij, dhe natyrisht me kalimin e kohës, si thua, i kushton akoma më tepër, për shkak se piktura është një art dydimensional, është vizual. Ndryshimet tek vetja janë ato të cilat të tërheqin po aq shumë sa të ndryshimet tek ai i cili ulur si model përpara jush. Autoportreti, domethënë nëse më lejo të bëj pak histori, lindi, jo se lindi, po si thua, filloi të zhvilloi rreth shekullit 15-16, edhe ka qenë, si thua, në kulmin e tij, në fillim tek piktura flamane, dhe pastaj pak tek italiana, pastaj dalim tek Dürer-i me autoportretin e famshëm, dalim tek Rembrandt-i që ka bërë rreth 50 autoportrete, pastaj kalojm në shekuj, dalim tek Kokoshka, tek Van Gogh-u i cili ishte jashtëzakonisht i fiksuar pas ndryshimit, pas autoportretit. Egon Schiele ka jashtëzakonisht shumë, Kathy Kollwitz ka shumë, të gjithë janë marrë me autoportretin në një mënyrë gati obsesive. Autoportreti për një piktor është një gjendje kulminante ku piktori pikturon vetë veten, por duke e pasur si model. Në fillim u bë si një lloj pasaporte për ta treguar veten tek ata të cilët do të ishin koleksionistë të veprës tyre. Dhe natyrisht bridheshte me autoportretin për të treguar që ky piktor, që i duket kështu, është ky piktor që bën këtë lloj pikture këtu. Dhe kjo pastaj shëtitej në për ato oborret mbretërore, ose në për ato manastiret, apo në për të gjitha katedralet, ku kishte nevojë, sepse natyrisht kisha ato oborrin mbretërore, ishin dy klientët kryesorët asaj kohë. Me kalimin e kohës, filloj të kuptohe që autoportreti ishte të një lloj mënyre për të, si thuash, pompuar pak statusin e vetë piktorit. Piktura dhe piktori në atë kohë ishin njerëz të cilët ishin zejtarë. Nuk kanë statusin që kishin të artistit në kuptoj. Gjatë kohë. Madje edhe vetë piktura konsiderohet. Kështu që me kalimin e kohës, për të njohur se cili e bën të më mirë, duhet të provoj fotografia. Eksakt. Kjo ishte përpara se të dilte fotografia. Ndërkohë që piktorë të famshëm të cilët që rregullonin nëpër dhe ishin pjesëtar të Akademisë Franceze, të Akademisë Mbretërore Angleze, edhe të Galerisë Uffizi që është në Itali, me jashtëzakonisht në Firenze, po me të gjitha autoportretet e njerëzve, o të cilët ishin anëtar të akademisë, o të cilët ishin udhëtar të shquar që vinin dhe shikonin qytetin, ose ishin piktorë që vinin nga anë të tjera dhe pastaj e piktoronin veten me sfondin e qytetit në cilin i priste. Por, mënyra se si e kemi pikturuar, do të thotë si e kemi pikturuar këtu, është ajo që i përket shekullit 20, ku
autoportreti kthehet në një lloj psikoanalize dhe vetë analize, një lloj sesioni psikoanalitik i karakterit të vetë artistit mbi ndryshimet që shkakton koha, mbi gjendjet emocionale, mbi, si thua, ato ankthet e brendshme, pasigurinë e statusit ose ato lloj tallazesh, rrëmetesh dhe tërmetesh që i ndjen gjithë secili artist që përpiqet krijojë. Romir, si ju duket ky burrë 60 vjeçar? Falë, sa u zgjata pak. Jo, kështu ball lart. Unë po mësoj gjëra të reja. Për shembull, duket shumë interesant fakti që në kuptimin historik ka lindur në fillim autoportreti, pastaj ka ndalë ke portreti. Jo, ka qenë portreti, po autoportreti ishte një lloj pasaporte e vet artistit në cilën e mbritte. E kuptoj. Po natyrisht edhe futej edhe në pjesë të tjera, për shembull futej gjatë gjithë kohës. Autoportreti futej edhe si pjesë e portreteve. Michelangelo vepronte në tjetër. Ashtu kështu. Pse edhe në kurimin e një ekspozite autoportreti çel është nga është nga gamën e veprave të autorit. Po, është një lloj. Ashtu kështu mendoj që duhet të jetë vështirë për një piktor të bëjë një autoportret më shumë sesa të bëjë një portret. Është shumë e vështirë. Natyrisht Rembrandt i ka rreth 50 dhe ku e shikon, domethënë nuk ishte çështja vetëm për të kapur veten. Çështja ishte që autoportreti duke pikturuar ti veten, natyrisht që duhet kemi parasysh që duhet dilte një herë pasqyra, sepse është një pasqyrë që ta lejon, ka shekull 15 vjet. Ose mund të merret një fotografi? Po, mund jo, sot po flas historikisht. Autoportreti të shiron ty nga detyrimi për ta pasur modelin të ulur, të fiksuar, të mbajtur aty, me veten ti luan pafund. Kupton, vetes i jep të gjithë lirinë që ti të rish të merresh, të eksperimentosh me teknikën, të eksperimentosh me kalimin e kohës. Rembrandt e kishte këtë. Shikon të gjithë këto efekte të chiaroscuro, shikon të gjithë rrudhat që liheshin në fytyrë dhe pastaj pasi ezotron të këtë lloj teknike, pa e bezdisur modelin, e kalon të këtë në pikturat të tjera të cilat i ngjan portretin. Pra, si të eksperimentonte, ke vetja. Ishte, po, ashtu është. Si puna e Pierre de Marie Curie që eksperimentuan me radioaktivitetin dhe pastaj vdiqën dhe pastaj shpëtuan botën. Po, ose Alexander Fleming me penicillinin. Për pikturën në fjalë, më thën drejtën, un jam më shumë i dhën mbas ngjyrave. Domethënë, ajo që mua më pëlqen më shumë është kolori, është. Ai t-shirti që ka zgjedhur blu marina, domethënë që mua faktikisht nuk del aty del blu, duhet vin ta shohin njerëzit të cilët janë. Blu marina është blu marina. Është blu marina shumë e bukur. Dhe me portretet, më thënë drejtën, unë gjithmonë kam pas një lloj lidhje ndryshe nga me llojet e tjera të pikturave. Në kuptimin më thënë drejtën, unë pëlqej më shumë portretet dhe autoportretet, sigurisht për që bëhet fjalë. Edhe gjithë jam e vështirë, është shumë shumë e vështirë sepse do të kapësh. Gjithë fjala dhe një pjesë e mirë e koleksionit tim, në fakt janë më shumë portrete të fëmijëve, domethënë më shumë. Biles tashin në fund të fëmijëve të mi. Biles tashin në fund unë do t'i blej një portret të djalit tim, Edon Luarasit, i cili i ka bërë një portret djalit. Ai është shumë i mirë, mendoj unë, në kapjen e karaktereve, por edhe në mënyrën se është pothuajse hiperrealist. Kështu që jo pothuajse hiperrealist. Është pikturë. Ne kanë zer perfekt. Pikturë është sikur është fotografi, domethënë ka. Po e kanë, e kanë. Po mua që s'ma zbërthen njëri karakteri. Mund të kem pesë portrete dhe nuk më duket dashi prej atyre e vetja ime. Nuk e di pse. Gjithsesi, është shumë e vështirë, prandaj po them që portreti është duhet të jetë vështirë. Duhet të jetë problemi është që çfarë mendon ti për veten, sepse kjo është nuk mendon artisti për ty, e vërtetë është. Është një shprehje shumë e famshme se autoportreti në tillë mënyrë si një lloj sonde psikoanalitike filloi të përdorej pasi doli dhe psikoanaliza në fund të shekullit 19 me Freudin, me çështjet e gjenezës. Më faqet ndërpres, a mundet regjia të lutem regjizori Kliton Rama që të na sjell pak në ekran foton e autoportretit të Van Gogut? Po, ai po, ai më ata më kujtohet shumë. Do duhet që nuk e di nëse kemi. Okej, kur ta kemi gati, ju lutem që të bëjmë edhe një krahasim sepse për këtë arsye kishim përzgjedhur. Me daljen e psikoanalizës të gjithë artistët filluan të shikonin autoportretin si një lloj psikoanalize të vetes, ku sipas disa studiosëve të famshëm është që fakti që uni, egoja dhe idi përplasen në një luftë të ashpër, do më thënë që ka jemi, neve, idi, uni dhe egoja, të treja bashkë, fa jemi, ato instiktet bazë, ideja mbi vetë vetën dhe dëshira për qenë diçka tjetër përplasen në ngritje në një autoportreti, prandaj është një nga gjinitë më të vështira. Zakonisht neve nuk na pëlqejnë portretet që na bëjnë të tjerët sepse të gjithë artistët përpiqen të kapin atë që jo që shikon syri, po që jep transmeton trupi dhe transmeton shpirti yt. Natyrisht gjatë gjithë kohës kjo ka qenë një luftë midis asaj që ti ke menduar se të kanë pikturuar ashtu, po ti faktikisht kërkon që të pikturojnë gjendjen tënde emocionale në momentin që ti ulesh.
E bukur kjo. Mirë, këto shpeshherë këto tablo konsiderohen si bijua, si diçka shumë e veçantë. Përse duhet publiku ta ketë këtë tablo? Përveç staturën e... Ja, më falë, kjo është autoportreti. Vetëm pak më shumë. Nuk e di është një problem me di, nuk është kjo në fakt për masa reale, është pak e streçuar. Jo, qëndrojmë tek i pari. Vetëm autoportreti, ja. Po, qëndrojmë tek autoportreti, këtu jemi. Nuk e di se si mund ta bëj që të fokusohet pak më shumë, po është pak a shumë... Në base mund ta fokusim në ekran të plot. Po. Okej. Është po e njëjti trajtim që ka, është po e njëjta pamje, do më thënë pak i këtyre nga e djatha, është po e njëjta fush me cilën Van Gogh ka operuar që i del, do më thënë pak a shumë, po të shikojmë nga gjyrat e ekranit, dalin po të dyja një loj, ndoshta shumë të tepër e hasur të këngjyra që a i ka, dhe edhe këtu Van Gogh ka dashur të kapi gjëndin e ti emocionale, se sa ato që quhet verisimilitud, do më thënë faktiken, fotografike, të një portretit saktuar. Jo, ai nuk... Ai ka dashur dhe është pak kërcenues këtu, me thënë të drejtën, po ta shikosh është pak i zymt, natyrisht se ishte... Po Van Gogh ishte një natyrë shumë ekspresive, vështirë. Edhe natyrisht, edhe pak i trisht këtu, në vetë vete, po të streqohet pak më ndryshe, e shikojmë më ndryshe. Por këtu, piktori e ka një lloj reflektimi, mbi 60 vite karrierë, mbi 60 vite jetë, mbi 60 vite, si tu është, eksistencë në këtë botë, dhe natyrisht e ka shumë shpenguar. Kjo pjesë nuk i intereson. E gjithë pjesa me cilën ai është fokusuar janë syt, të cilat i fshi pas dy xhamave të syzeve, dhe natyrisht edhe pjesa tjetër për të nuk është se ka më shumë interes, sepse shumë interes, sepse syt janë ato të cilët janë dritaret e shpirtit ku ai është fokusuar, po edhe në një farë mënyrë edhe i ka fshehur pak për shkak të syzeve. Ai mund të hiqte edhe syzet, po siç duket i është dashur që të shikojë më mirë dhe të kapi ato detaje me të cilat ka dashur të japi veten. Dhe natyrisht është edhe një fotografi e të qenit 60 vjeç. Mirë, një sugjerim shumë i zgjedhur këtu nga programi Artkant për të gjithë ju që po na ndiqni në këto momente, për herë të parë një autoportret i vet artistit. Vepra të tilla thash janë të vështira për të siguruar, shpesh ato ruhen me fanatizëm nga pasardhësit e familjes, Aristotel Papa nuk jeton më. Kështu që patjetër që është diçka rrallë për t'ju ofruar. E mbyllim me një koment të fundit, duhet të kalojmë publicitet. Po, fal firmën dhe vitin e ka këtu, po, Aristotel Papa. Auto 1981. Po, dhe 60 vjetë shkruan, po është është edhe vite. Po, e kam mbuluar pak kurniza. Po, autoportret shkruan, po e kam mbuluar pak kurniza. Do me thënë është me firmë dhe me vitë. Pa tjetër, lezon autoportret dhe vitë. Së është e rëndësishme kjo për kolekcionistë. Pa tjetër që po.